Ju hap kamera telefonit gabimisht aktori famshëm del nudo në Instagram. Kujdes kur mban telefonin në dorë dhe jep arroba. Aktori Chris Evans postoi një foto të zhveshur në mediat sociale, specifikisht në Instagram. Kamera e telefonit të tij u hap dhe imazhet u bën menjëherë virale. Chris e kuptoi në kohë dhe fshiu menjëherë, e bllokoi dhe nga gjithë rrjeti duke e raportuar. Por kush e pa, njerëzit janë ndarë në dy grupe, si për herë. Disa që qeshin dhe kanë filluar me memet dhe të tjerë që kërkojnë të respektohet privatësia. Chris përjetoi një periudhë ankthi dhe ndau me të gjithë gjendjen e tij. Kariera që eci me hapa të shpejtë mbi ngarkoi dhe stresoi dhe vuajti nga frika se mos kjo do të prekte dhe familjen e tij.